Di të them vetëm që është një njeri shumë i sjellshëm, pa i menë që isha e uritur, edhe do më thënë si që kishte pjatat për para, duke par që isha shumë e uritur, erdi dhe i soli, që të hanim ne pjestarët tjerë dhe pas taj vetë. Është djali mrekullush. Oke, mirë. Kam edhe shumë pak pyetje për ty, por me një herë pas siglës të publicitetit. Po do ziheshim sa i gatuan nga të... Por edhe mund të shkoni, të dy verjor, ajde të gjenim telat.